Njëtit e Berlinit të dhequr nga kancelarja Merkel, kryeministri Kosovës Albin Kurti është takuar me ambasadoren Susan Schütz, drejtoresh për Evropën Juglindore në Ministrinë e Jashtme të Gjermanisë. Bashkëpunimi rajonal i qëndrushëm ndërtohet mbi vlerat e barazis në mespalve dhe duke të jetë në shërbim të avancimit të rajonit në rrugën drejt bashkimit evropian, e jo me qëllim të zëvëndësimit të ti, tha kryeministri Kurti. Ambasadorja Schütz e uroi kryeministrin Kurti për detyrën e re dhe punën e tij. Ajo tha se Gjermania e mbështet Kosovën në rrugën e saj për integrim evropian dhe përkrah bashkëpunimin rajonal në kuadër të procesit të Berlinit.